Hey, it's Zeta! Abia nechtele aș ne rezumere în preapă, come on. Cornet. Chiar și lupt, ne-ați zi rymal. Mă ne judoșin. Mă dărgi pe mea që mi e ka fërën. Kjo është me vjetër, unë shalom i qino bagerë, mërë dzukajtë. A përshë që shishojnë këta sanët? Shë ka bëjmë për bërës? O në që kjo farë kërrinë, ka në një një në kamë ma shumërës. E s'me? Ha dhe nëllë, se pëthojnë këto nërë! Që e allë minjerë, e djemë, unë e shkoba se musë për më kjesë një punës, atë që në një në rëna? Po e ke do në rëjës! Që të ofa e në mërë të kërë këtë, pa, social, a liberal. Sancione, mos të shëmpe! Po dhe të zomë rëbota në mëndë të qifë. Se, kështë të i kalëzu këti që s'ka më me vjetë, se përshkojmë gjithë dhe të reja. Shë zëmë, ka përshka një orë gjithë dhe shkatin e dytë me në qëllë, se kalë një fatuat bëta në mëndë të qifë të kërë një arru kërë. U kërë, u kërë.